Që kjo është një dardhë dardane ose dardhë turke e bardhë. Është mrena në këtë dardhën, është i shartun edhe një ftu. Ftoni ka ba për herë të parë, që të ftonin e ka ba qëtu, e është të rrit, po edhe dardha është e mirë. Dardha ka ba, të i ka ba më të dhe më të vogël, veç ka ba shumë. Po kjo vetë dardha është e shartune në dardhë të egër. Që kjo është dardha e egër, qëto është vija ndarëse ku është e shartune dardha. Dardha e egër. Me është edhe dardha e egër, edhe dardha e egër i ka fletat më të vogla, e dardha e butë i ka fletat më të mëdha. E kështu që në qëto njëjtë ku është ftoni i shartu, njëni rem është ftu, e ky remi tjetër është dardhë. E qëtu është i bashkohen dy me një rrajë. Që kjo rraja kësaj. Kështu që janë tri lloje me një vend. Kjo dardha e egër nuk ka ba asnjë dardhë, dardha e butë ka ba shumë dardha. Kështu se dardha i bën. Edhe ftoni ka ba një ftu. Po veç ka nisë mu mshil këtu, veç e ka, e ka zonë venin gati krejt, ka met edhe pak.